Përshëndetje. Pas shpartalimit të plot në një akt agresioni nga hakerat iranian të gjithë infrastrukturës digitale dhe nxjerrës në treg të gjithave të dhënave personale të qytetarëve të shqiptar dhe të dhëna zyrtare sekrete të shtetit të kashtës e Edi Ramës, prokuroria e partisë me urdhër policesk ndalon mediat që të botojnë të dhënat e bëra publike anëmban. Partia Demokratike e dënon me ashpërsin më të madhe këtë akt kushtetues, policesk dhe banditesk të Edi Ramës. Kjo është një përpjekje e shëmtuar për të rikthyer censurën në Shqipëri. Kjo vjen nga një qeveri që e ka ngritur me kohë sektorin e agitacion propagandës, të marhua nga mëma e vet biologjike, Partia e Punës. Kjo vjen nga një qeveri që ende ka në sirtar një projekt ligj që e quan anti-shpifje, por që nuk është asgjë më pak se sa përpjekja për të heshtur median dhe kufizuar kundërshtarët politik. Reagimi fuqishëm i të gjitha organizatave botërore të medias nga Brukseli në Washington e dëshmon këtë gjë. Kjo vjen nga një qeveri që i dhunon, i bullizon, i kufizon dhe i çon për riedukim gazetarët, që guxojnë të bëjnë pyetje të papëlqyera me ndaltmadhsinë e tij që Enver Hoxhës i ka kopjuar jo vetëm huqet, por edhe kostumet. Kjo vjen nga një qeveri që i hodhi në treg të dhënat personale të mbi 1 milion shqiptarëve, numrat e ID-ve dhe pagat e tyre. Kjo vjen nga një qeveri që i nxorri në shesh targat e shtetasve shqiptar, duke i dhënë një databazë të çmuar organizatave kriminale. Kjo pra është qeveria që e nisi e para deklasifikimin në përmjet hakerimit, dhe kjo nuk erdi nga Iriani, por nga zyrtarët e saj. Duhet të theksojmë se deri më sot nuk ka asnjë përgjegjës dhe asnjë të dënuar për këto akte të terrorizmit të brendshëm kundër privatësisë së qytetarëve. Partia Demokratike shpreh mbështetjen e plot për mediat dhe u bën thirrje gazetarëve, redaktorëve, botuesve dhe blogerëve që të refuzojnë me guxim çdo përpjekje të regjimit për të vendosur censurën që karakterizon regjimet moniste, si ky i Edi Ramës. Ne jemi në krah të tyre. U bëjmë thirrje gjithashtu organizatave botërore të medias të reagojnë ndaj këtij hapi të radhës të Edi Ramës për të penguar lirinë e shtypit dhe fjalën e lirë. Opinionit publik i kërkojmë të mos bjerë në kurthin e propagandës qeveritare. Kjo nuk është një përpjekje për të mbrojtur sigurinë kombëtare, po për të kyçur me 100 çelësa të palarët e kësaj qeverie, për zbardhjen e të cilave nuk mjaftojnë as 30 gradët e lavatriçes së Belës. Faleminderit.